Universiteti i Vlorës Ismail Qemali u prezantua denjësisht në kompeticionin e një niveli të lartë me pjesëmarrje nga universitetet të ndryshme europiane, ku garoi me paraqitje dinjitoze në një aktivitet futbollistik. Këto eksperjenca ndërkombëtare janë thelbësore për zhvillimin e studentëve sportistë dhe për rritjen e mëtejshme të sportit universitar në vend. Aktiviteti ishte organizuar mjaft mirë dhe me një pjesëmarrje shumë të konsiderueshme, kryesisht nga 24 vendet e Europës me 44 ekipe. Studentët e Universitetit të Vlorës Ismail Qemali, që morën pjesë në këtë aktivitet ndërkombëtar, u mbështetën nga rektoria profesore doktore Aurela Saliaj. Sipas përgjegjësit të aktiviteteve sportive kulturore në Universitetin e Vlorës e Qere Memushi, kjo ishte një eksperiencë shumë e bukur. Me të vërtetë ishte një aktivitet shumë i bukur, organizuar bukur nga organizatorët, pra që ishin Universiteti i Belgjikës. Ishte një pjesëmarrje shumë e madhe pra nga 24 vende të Europës. Më takon që në radhë të parë falenderoj rektoren dhe gjithë stafin e universitetit që gjithmonë na kanë mbështetur dhe na kanë dhënë pranë. Dhe ky aktivitet mos jetë era e parë për të shkuar, sepse tani kemi dhe një përvojë. Mendoj që herën tjetër do të jemi dhe më të përgatitur dhe do të jemi dhe më serioz për të kapur ato rezultate që duhen kapur, sepse i kishim mundësitë. Megjithatë falenderoj të gjithë çunat që ishin pjesëtarë, tregojnë një seriozitet dhe me të vërtetë tregojnë një shpirt gare që është për të falenderuar. Pjesa tjetër pastaj ishte një kënaqësi që bashkimi kur pas aktiviteti bashkoheshin gjithë, rinin bashkë në një pjesë apo në hotelin ku ishim gjithë bashkë, pra ishte me të vërtetë një eksperiencë e përbashkët për të gjithë. Ju uroj që dhe vitin tjetër të jemi atë që thash më përpara, të jemi më fitues. Koordinatori i aktiviteteve në Universitetin e Vlorës, Gjergj Iliadhi, thekson se djemtë u paraqitën denjësisht, ndërsa sipas tij, këto aktivitete janë një shtytje përpara e sportit, por edhe një stimulim i të gjithë studentëve, të cilët duan jo vetëm të studiojnë, por edhe të merren me sport. Ishte një aktivitet ndërkombëtar evropian, ku morën pjesë 44 ekipe universitetesh nga 24 shtete. Dhe ishte një përfaqësim dinjitoz i studentëve të Universitetit Ismail Qemali Vlorë, dhe ishte era e parë që ne shkonim në një kompeticion të tillë dhe po them me plot gojën që çunat bën një përfaqësim dinjitoz dhe krenari e qytetit të Vlorës. Do të theksoj edhe faktin që këto aktivitete ndërkombëtare japin një zhvillim shumë të mirë studentëve sportistë, po dhe gjithë jetës studentore në Universitetin Ismail Qemali të Vlorës, sepse janë një bonus dhe një shtytës që në aktivitetet sportive që ne zhvillojmë, ata të garojnë me fair play dhe të kenë një stimul që, siç e kemi përcaktuar ne dhe organet e Universitetit Ismail Qemali, që nga rektoria si shtam dhe të gjithë mbështetësit tanë, që çdo vit të shkojnë me një aktivitet ndërkombëtar që ishte një gjë shumë e bukur. Dhe ishte një vlerësim total nga gjithë universitetet europiane, ku morën pjesë, si thash, ishin universitetet gjermane, ishin belge, ishin slovake. Ne ishim në grup me 5 shtete, ishim me Çekin, ishim me Slovakin, ishim me Serbin, me Polonin. Dhe gjatë këtij aktiviteti arritëm një fitore me Çekin 3-2, barazuam me serbët dhe me slovakët, dhe çunat ndeshin e fundit nuk e përballuan dot, se ishte edhe një ngarkesë e madhe. Ekipet e tjera mund të ishin të profesionistë, po që ishte një paraqitje dinjitoze, edhe një goxha aktivitet i këndshëm dhe domethënës për studentët tanë dhe për të gjithë neve. Dhe mbështes profesor Qeremi që në këtë aktivitet desha të falenderoja rektoren pa diskutim, administratorin e Universitetit Ismail Qemali. Universiteti i Vlorës nuk ofron vetëm jetë akademike, por edhe jetë sportive, pasi sporti është jetë, sporti është shëndet. Këto iniciativa janë me mbështetjen e veçantë të rektores Aurela Saliaj, e cila i kushton një rëndësi shumë të veçantë aktiviteteve të organizuara nga Këshilli Studentor, por edhe studentëve të talentuar. Kjo iniciativë do të vazhdojë edhe në vitet e tjera, me qëllim që Universiteti i Vlorës të mos ketë vetëm jetë akademike,
por edhe një jetë të ngjeshur sportive, pasi sporti është ilaçi më i mirë për të rinjt.